comunista. Zonja dhe zotri, familjarë dhe familjarë të përndjekurve politik, familjarë të ekzekutuarve pa gjyqë, mbi 4500 shqiptarëve patriot, të cilët edhe sot mungojnë panteonin e lavdis kombëtare, sepse eshtrët e tyre nuk gjenden dhe janë zhdukur nga diktatura dhe ekzekutorët komunistë. Më lejoni ta nis me një falënderim për organizatorët e kësaj konvente, duke nisur me kryetarin e Unionit Mbarkombëtar, zotin Besim Dregjoni, dhe përfaqësuesit e shoqatave tjera të përndjekurve politik këtu të pranishëm, i nderuar zoti president Nishani, të nderuar përfaqësues të pushtetit vendor të Shkodrës, zonja kryetare, të nderuar të përndjekur politik. Kujtesa dhe nderimi për sakrificën e atyre që kanë kontribuar për lirinë dhe kombin e lartëson shoqërinë. Harresa dhe mos mirënjohja janë themeli i një shoqërie të shkatruar që shkon edhe më shumë drejt shkatrimit. Njësoj si familja që nderon prindrit dhe paraardhësit dhe përmes traditës nderimit, sakrificës ndërton traditën e të ardhmes dhe sakrificës për brezat që vijnë, ashtu dhe një kombë që nderon dhe është mirënjohës për sakrificën e atyre që kanë luftuar për liri në ditët më të errëta të diktaturës, që i kanë kundërvën vlerat dhe shpirtin terrorit më të egër komunist, do ta lartësoj Shqipërinë. Dhe po kështu, sot ne vazhdojmë paguajmë çmimin e rënd të harresës e të mosmirënjohjes, njësoj si një familje që vetëm shkatërrohet kur nuk di të nderojë sakrificën e prindërve, ashtu edhe një shoqëri vetëm do të shkatërrohet nëse nuk di të nderoj sakrificën e atyre që kanë luftuar për lirin dhe për vlerat themelore të saj. Dhe kjo nuk është një çështje vetëm e të përndjekurve politik. Kjo nuk është thjesht dhe vetëm një çështje e krimit përballë drejtësisë. Kjo është një çështje nëse kombi do të prosperoj, do të vazhdoj të jetoj e të gjalloj si pas vlerave kombëtare dhe europiane, apo do të shkatrohet e Shqipëria do të zbrazet, njësoj si një familje që nuk di të nderoj sakrificën e të parëve të vetë. E shtruar në këtë pikpamje, duhet ta kemi të gjithë qartë, se asnjë kombë nuk ka paguar një çmim më të lartë për lirinë në Europën postkomuniste se sa shqiptarët. Sakrifica shqiptarëve përkthehet në mira të ekzekutuar me gjyq dhe pa gjyq, në qindra mira të tjerë të burgosur e të internuar për fjalën e lirë, për besimin në Zot, për besimin demokraci, për dëshirën për ndërtuar një shoqëri të lirë sipas normave dhe vlerave europiane. Krimi komunist shqiptar është krimi më i rënd komunist në Europë, por akoma më i rëndë se krimi është zhdukja e gjurmëve të krimit. Mos gjetja eshtrave të mbi 4500 të ekzekutuarve pa gjyq dhe me gjyq, kanë themel kompleksin e kriminelve komunistë shqiptar për zhdukur bashkë me kundështarët e tyre politik edhe gjurmët e krimit të tyre. Zonja dhe zotri, ky është momenti që unë të përsëris para jush, në emër të Partisë Demokratike dhe të Opozitës djathtë, kërkesën për ndjesë, falje, që ne nuk kemi arritur dot të përmbyllim me sukses këtë proces të gjetjes dhe nderimit eshtrave të paraardhësve tuaj të ekzekutuar pa gjyq. Ju e dini se në vitin 2010 u ngrit një komision qeveritar dhe parlamentar, në kohën kur unë shërbeja si ministri i Brendshëm, pikrisht me këtë detyrë. Por fatkeqësisht, as koha, as burimet financiare dhe njerëzore të vëna në dispozicion nuk mjaftuan për ta çuar këtë proces drejt një përfundimi të suksesshëm. Bashkë me ndjesën e thellë dhe reflektimin për përgjegjësinë që është e jona
e Partisë Demokratike për ta çuar këtë proces drejt përfundimit, zotohem para jush sot. Se bashkë me ligjin që po hartojmë, me ndihmën e Kristian Demokratëve Gjerman dhe Fondacionit Konrad Adenauer, me kontributin tuaj dhe të shoqatave të tjera të përndjekurve politik, ne do t'i kërkojmë Parlamentit Shqiptar që së bashku me ndalimin dhe kriminalizimin e simboleve të komunizmit dhe nderimin e viktimave të komunizmit të ndërmarë të gjithë angazhimin ligjor dhe financiar për gjetjen dhe nderimin e gjithë përndjekurve dhe të ekzekutuarve pa gjyqë që sot janë pavarë dhe eshtat e cilve nuk gjenden. Por Zoti Kryetar i Unionit Mbarkombëtar, të nderuar miq, drejtësia nuk mund vi nga persekutorët. Mos e prisni dhe mos e kërkoni nga Edi Rama. Mos e prisni dhe mos e kërkoni nga hetuesit e komunizmit që torturuan djem dhe vajzat e krujeze të Shqipërisë sepse festuan ditën që vdiqen Veroxha. Mos e kërkoni nga Fatmir Xhafa. Mos e kërkoni nga Gramos Ruçi. Mos e kërkoni nga rilindja e krimit. Njësoj si krimin nuk mund ta luftojnë njerëzit e lidhur me krimin, nuk mund ta luftojnë vëllezrit dhe të afërmit e trafikantëve të kokainës e drogës, po kështu drejtësinë për të afërmit tuaj nuk mund ta sjellin ish hetuesit dhe persekutorët e komunizmit. Partia Demokratike po përfundon procesin e hartimit këtij ligji të nisur që në shtator në drejtimin e një pinjolli të të përndjekur politik dhe deputet Kuvendit të Shqipërisë, Zotit Enkelet Alibejaj. Partia Demokratike dhe unë personalisht angazhohemi jo vetëm për konsultimin dhe dërgimin për miratim të këtij ligji në parlament, por dhe një përfaqësim të plot dhe dinjitos të palcës Partisë Demokratike të përndjekur politik në Partinë Demokratike dhe në gjitha shtresat vendimarje të forcës tonë politike. Po kështu për një angazhim të thellë e të gjithanshëm për të sprapsur revanshin komunist, i cili u rilind dhe u materializua, u mishrua me vendimin kriminal për të hequr dhe kufizuar dëmshpërblimin për pasardhësit e të ekzekutuarve dhe gjithë hapat e tjerë që kjo qeveri po hedh. Qëllimisht, jo rastësisht, sepse është dhe mbetet në radhë parë rilindja e diktaturës, rilindja e pinjollëve të diktaturës, rilindja e nderimit për diktaturën. Që nga Ylli Kuq, si provokim në gjoksin e Edi Ramës, e deri tek nderimi për gjelatët e diktaturës, ka një dhe vetëm një qëllim: të fshin çdo kujtesë të sakrificës dhe luftës për liri, të glorifikojnë diktaturën e krimit. E bëjnë këtë jo thjesht për nderuar pas pararsit e tyre, por e bëjnë për glorifikuar krimin dhe aleancën me krimin, që është arsyeja e vetme pse Edi Rama është sot në pushtet. Zonja dhe zotri, ne nuk jetojmë më në një vend demokratik. Këtu nuk ka më gardë demokratike sepse nuk ka më zgjedhje. Parlamenti shqiptar nuk ka dalë nga vota e lirë e qytetarëve shqiptar, por ka dalë nga parat e drogës dhe nga parat e krimit. Pas kemi qëndruar mbi varre, tha Orhan Sakiqi në fjalën e tij, ne vazhdojmë të qëndrojmë mbi varre. Dhe varre do të shtohen nëse nuk rikthejmë vlerat themelore të demokracisë, votën e lirë, përfaqësimin dinjitos të të përndjekurve politik, të pronarve dhe të gjithë shqiptarëve të dershëm, duke nisur nga organet më të larta vendimarrëse të Partisë Demokratike në Kuvendin e Ardhshëm Kombëtar. Mendimi ndryshe është tabani i demokracisë, tha Tomor Alizoti, dhe unë duhet ta falenderoj që e tha këtu në këtë sallë. E kundërta është bolshevike, është e vërtet, absolutisht e vërtet. Bolshevike është dhe pagabushmëria e liderit. Edhe unë kam bërë gabimet e mia, nuk jam i pagabushëm, da i kërkoj nga ju të me njihni të drejtën që i njohë gjithë se cilit për jush dhe gjithë demokratëve, të drejtën për reflektim, le të reflektojmë së bashku, eja Tomor, eja një gjithë ju, le të bashkohemi në gjirin e Partisë Demokratike. Është vendi
është institucioni, është garancia e vetme për drejtat e papërmbushura. Së bashku me ndjesën time të thellë si kryetari i Partisë Demokratike dhe me zotimin tim se do të bëjmë gjithçka së bashku për ta shembur diktaturën e krimit dhe për të lartësuar sakrificën e paraardhësve tuaj përmes sakrificës tonë dhe luftës pa kompromis për të shembur të keqen dhe për të rikthyer vlerat demokratike dhe europiane si themeli i shoqërisë shqiptare. Edhe njëherë ju falenderoj nga zemra për mundësinë që më dhatë, t'ju drejtohem sot në këtë ditë veçantë e t'ju garantoj se me mishë e me shpirt, unë dhe Partia Demokratike do të luftojmë për të përmbushur amanetin e papërmbushur dhe misionin e papërmbushur dhe borxhin e pashlyer që kemi ndaj jush dhe familjarëve tuaj. Zoti e bekof Shqipërinë, Zoti e bekof shqiptarët. Faleminderit.